83 vjet burg në total për 15 të pandehur kërkon spak për aferën e inceneratorit të Fierit. Pretenca u lexua rreth një muaj pasi spak kërkoi dënimet për inceneratorin e Elbasanit. Kështu për ish ministrin e mjedisit Lefter Koka, spak kërkon dënimin me 10 vjet burg për akuzën e korrupsionit, shpërdorimit të detyrës e pastrimit të parave. Nëse kok agentet fajtor do të vuaj dënimin me 6 vite e 8 muaj burg për shkak se është pranuar gjukimi i shkurtuar, si dhe heqen e së drejtës për të ushtruar funksione publike për 5 vite të ardhshme. Për alqi blakon, që akuzohet për korupcion të zërtarve të lartë dhe shpërdorim dhe tyre, spak kërkoj dënimin me 7 vite burg dhe në aplikim të gjukimi të shkurtuar, dënimin përfundimtar me 4 vite e 8 muaj burg, si dhe heqen e së drejtës për të ushtruar funksione publike për 5 vite për ishtë sekretarin e përgjithshëm të mjedisit, pozita penale është rënduar pasi spaka spa akuzon për korupcion të zyrtarve të lartë, dryshen nga kualifikimi që gjukata vendosi në seansë para prake, si korupcion i funksionarve publik. Sa ko, organi për i jetimit ose prokuroria i qëndron të njëtë akuz, e cila nuk është e referuar në faktin penal, duhet të apushoj përfundimisht qështjen penale për korupcion në disfavor të, të, të mbrojtëve për neshë pra ngelet vetëm një akuza është përdorim dhe tyres, në opinionin tim juridik, dhe akuza tjetër bje për shkak të pa qarsis dhe pa bazu shmëris se organit për shqedural të jetimin në bifaktin penal. Sfak kërkoj dënimin me 4 vite edhe për Arben Dervishajn, dhe nëse ish kolaudatori i impjantit gjendet fajtor, do të qëndroj në burg për 2 vite e 8 muaj. Edhe për këtët e fundit, Sfak kanë dryshuar akuzën nga korupcioni në sektorin privat në korupcion në sektorin publik ndërsa për administratorin e kompanis Klodian Zoto, spak i kërkuj gjykatës që të shpalla të fajtor duke e dënuar me 8 vite burg. Kar has akuzës e korupcionit aktiv, spak kërkuj dënimin e ti edhe për mashtrim e pasojat e rënda lidhur me skemat fiktive të të vëshës. Prokuroria e posaqme kërkon të dënojnë nga 3 dheri në 7 vite edhe antarët e Komisionit të Vlerësimit të Ofertave dhe administratorit e kompanive që kanë përfituar para për pun të pakryera. Për tre të manderurit e tjere, Tleva Kondi, Arenz Mirtezani dhe Gjuzepe Kafalione, procesit do të vjoj me gjykim të zakonshëm. Spa ka arritur në përfundimin se për inceneratorin e firit të paguan 4 milion euro për pun që nuk u kryen as njëherë, dërsa dëmi i shkaktuar në bugjetin e shtetit është blersua rrëth 60 milion lek. Për pasurit e sekuestruara, Spa kërkon që ato të konfiskohen dhe të kaloj në favor të shtetit.